Të siguruarit në fondin për sigurim shëndetësor të Maqedonisë, firmat, institucionet shëndetësore dhe punonjësit shtetëtor, të cilët kanë lidhur marrëveshje për bashkëpunim me fondin, mund t'i shfrytëzojnë shërbimet e reja elektronike ose webportalin. Webportali FSSH-s ka për qëllim që shfrytësuesit më së miri, më lehtë dhe më shpejt të kenë qasje deri tek të dhënat për sigurimin e tyre, të përfundojnë obligimet e tyre ka sigurimi shëndetësor i obliguar dhe të realizojnë shërbime për të drejtat e tyre, të cilët u dalin nga sigurimi shëndetësor. Në fillim portali do siguroj pjesë të shërbimeve të cilët deri më tani kanë mund të merren vetëm në sportelet në shërbimet rajonale të fondit. Në konferencën e sotme për shtyp drejtori i FSSH-s Jovan Gërpovski potencon se me vendosjen e shërbimeve elektronike për shtyp siguruesit e fondit nuk do të kenë nevojë të marrin kartonat e kaltër, por në mënyrë elektronike do të mund të kryejnë kontrollin e statutit të sigurimit të tyre, sigurimin mjekësisë së përgjithshme, sigurimin e anëtarëve të tyre, të dhëna për mjekët e zgjedhur në pjekësinë e përgjithshme, stomatologji dhe ginekologji për vete dhe për anëtarët e tij më të rinë se 14 vjet. Për personat të cilët nuk kanë marrë kartë shëndetësore elektronike, ka mundësi që mjeku në mënyrë digjitale elektronike të nënshkruajë il formularin me kartelen e tij elektronike.